Prishtinë sot kanë mbetur nga 4 orë pa furnizim me ujë të pishëm, e reduktimet e tila si pas banorve po bëjnë të shpeshta si shkak i punimeve të ndryshme në përlagje. Hyria Abdullahu, banore në lagjen Velania, shpesh i duhet të rezervoj ujë në pishëm. Kjo për shkak të reduktimeve të shpeshta të ujit. Normal që fështirë është pa ujë, që atë dhe të bësh pa ujë, po kemë probleme, edhe gjatë vites edhe gjatë natës. Qishto. Sa orë janë reduktimet? Her dyër, her triër, më varësi që shenallin edhe për që shenallin. Banorët kërkojnë që në këto ditë të nxehta, furnizimi me ujë është i domosdoshëm. Që të pra të nxehta më së pari fështirë është puna e kuzhinës, përshem. Mos me pas ujë, por endë të ndryshë. Që këtu shimore sene, është pak ma zërë, pra sy se me ne vjenera të buhen miskojnët e ndryshme se sështë. Edhe në disa lagjet e kryet shtetit, u tha se ka munges të ujë të pijes. Si pas një përgjigje me shkrim nga ujësjellës e Prishtina, pa furnizim me ujë ka mbetur edhe banesat e bardha në lagjen Bregu i Djelit, një piesë e lagjes Matinje, fshati Zlatar e lagjet e tjera. Si pas kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina, shkak i ndërprerjes ishin punimet e planifikuara në zgjerimin e rjetit elektrik nga Keci, ku reduktimet e ujit ishin parapar nga ora 9 deri në orën 13. Nga ujësjellësi, bëjnë thirrje për shpenzim sa më të arsyeshëm të ujit të pishëm, pasi thatësia që ka përfshirë muaj të fundit, ka ndikuar që niveli ujit në dy liçenet artificiale të bjerë dukshëm. Nivellet, si pas tyre, janë në Batllav minus 1.52 metra në kuotën maksimale, dërsa në Badoc 7.90 metra në kuotën maksimale.